Përshëndetje së ishtë miq, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Do të ndajmë së bashku minutat në vijim duke biseduar për një pasion që ndoshta për dikë mund të jetë edhe i çmendur, mund të jetë edhe një histori, një lidhje, një mesazh, një diçka që do ta kesh gjithmonë me vete. Është fjala për tatuazhet. Në fakt ne kemi folur edhe një herë tjetër së bashku këtu në këtë studio për një panajir që do të zhvillohet dhe që do të synojë të sjellë në vëmendje metodat më spektakolare të mundshme të tatuazheve në botë dhe që do të jetë në Shqipëri, do të ndihen njerëzit më të famshëm të kësaj fushë, do të ndihen në Shqipërinë qeshore. Megjithatë ne do të flasim me një nga organizatorët, por në fakt për ta parë pak edhe më shumë si pasion dhe çfarë na shtyn ne të bëjmë një tatuazh, do të flasim me mjeshtrin e tatuazheve në Shqipëri, Olcedi, i cili është me ne. Mirë se erdhët, faleminderit. Faleminderit. Në fakt unë po e nis nga vetja Olc, faktin që gjithmonë për një arsye krejtësisht pa kuptim, ndoshta edhe pak si po e them mistike, më ka shtyr drejt ides, okay, pse mos ta kem një tatuazh. Por ndoshta për shumë arsye tjera, edhe për shkak të angazhimit të ngarkesës në punë, asnjëherë s'jam bërë mbar të vi ta bëj një tatuazh. Po çfarë shtyn njeriu? Çfarë është pasioni për tatuazhin? Plus pjesës që gëzon diçka përjetësisht në trup. Është edhe ajo dëshira për të pasur ndoshta diçka edhe ndryshe ose diçka që mbetet përjetësisht dhe nuk hiqet më. Por që tatuazhi është një çështje e momentit, që në moment mund të i vijë ajo dëshira për ta bërë ose në të kundërt ngel si ngel, edhe sot e nesër, sot e nesër ngel. Ne kemi pak si popull të pjesë që i lëm pak gjërat. E kemi si traditë pas dore. Por që tatuazhi nga vet kuptimi i tij që do të gdhën do të përjetësisht në trup, do të ketë një domethënie goxha të rëndësishme për këdo dhe do të jetë tepër personal. Për arsye sepse është pak e vështirë që ta heqësh dhe ta ndrosh. Ose më saktë duhet ta mendosh mirë që këtë unë do ta bëj për mos e heq, sepse më herë njerëzit nxitohen dhe shkojnë emra apo dedikime për individuale, që nesër mund mos jen. Po nuk po flas për marrëdhëniet prindër-fëmijë, sepse kjo ndodh tek pjesa së dashur të çifteve, që ndodh shpesh, por kohët e fundit ka filluar të reduktohet deri diku, njerëzit ndërgjegjësohen që nuk mund të bësh një emër, mund të bësh një dedikim, diçka që mund të jetë e përbashkët, një kuptim që mund të një simbol që mund të jetë i përbashkët, është më mirë se sa ti shkruash emrin. Është vërtet që të marrësh një guxim, të shkruash emrin dikuj, do të tregoj një dashuri të fortë, por që unë do të isha mendimi më mirë një simbol ose diçka që duhet ta shpjegosh nëse kur të kesh një dashuri tjetër, duhet ta shpjegosh mirë këtë gjë. Nuk është çështja se zgjidhja për ta bërë pak më. Është zgjidhja që ajo hiqet, bëhet diçka tjetër sipër dhe mbulohet. Por që para se sa ti hysh kësaj angarie, është më mirë të vendosësh të mbosh një simbol. Paktën kjo është ideja ime, po secili e ka tatuazhin personal. Secili vendos vetë për veten, ne jemi të imponuar të bëjmë atë që individi kërkon, pavarësisht sugjerimeve. A është në vetvete një mesazh në kuptimin që përcjell diçka tatuazhi? Pavarësisht ne u fokusuam ndoshta pak te kjo marrëdhënieve dashurore në çift, po gjithsesi ka forma ndryshme që ne nëpërmjet një tatuazhi mund të përcjellim një mesazh. Normalisht tatuazhi do të përcjellë një histori. Unë do ta thoja një histori, jo vetëm një mesazh, por një histori. Përpara se sa të vendosë dikush të bëjë një, nuk do ta bëjë thjesht nga pamja që ai duhet të jetë një tatuazh i bukur, por duhet të jetë një tatuazh kuptim plot dhe do të ketë një mister, në vetvete. Në mënyrë që të bëhet gjithmonë sa më interesant dhe duke futur tek ajo pjesa e të mos penduarit, duke pasur një tatuazh që ka një histori domethënse dhe ka një kuptim të plotë për ty, kur nuk do të arrit që të mërzitet. Kjo është thelbi kryesor që njerëzit nuk pendohen nëse ka një kuptim, nëse bën diçka thjesht se është e bukur, të pëlqen momentalisht, pendimi është shumë i shpejtë sepse del diçka tjetër më e re, më e bukur dhe pendohesh për atë që ke bërë. Kështu që duhet ta mendoni mirë, ta mendojnë mirë përpara se sa të vendosin të bëjnë tatuazh. Si janë tatuazhet e shqiptarëve? Ne ke parasysh historinë para viteve 90, kur ishim ushtar, kur shkonin ushtare, ne gjithmonë e lidhim gjithmonë vitin me një
me një thik të pra, si kanë ardhur, ku e kemi lidhur ne me tatuazhin, ne si shqiptar? Si në çdo vend të botës, ashtu kanë nisur tatuazhet, domethënë kanë nisur nga pjesa e amatorës. Amatorës e origjinë ka nga Egjipti. Ashtu është kaluar si traditë edhe në Shqipëri. Normalisht që është futur nga dikush që mund të jetë futur nga jashtë, që ka parë diçka, edhe kanë filluar ta improvizojnë në mënyrë artizanale, deri arrin në kohët moderne që jemi sot, që përdoren pajisje të sakta, të posaçme për këtë punë, por që dikur bëheshin me mjete të improvizuara, thjeshta e dëshira për të pasur një tatuazh, ndoshta dikur ishte edhe ajo pjesa që tatuazh bën të një shtresë e caktuar e shoqërisë tonë, domethënë ata që ishin të fortë, ata që ishin atë simbolin e gangsterave, ata ishin ata që bënin tatuazhet, por që sot është ndryshe. Sepse nga vetë fjala arti trupit, në kupton që kemi të bëjmë me një art, jo thjesht me diçka që ju përket gangsterave. Pra, se këtu në fakt është një pikë shumë interesante që duhet ta kuptojmë dhe ta sqarojmë, sepse tani nuk femrat vën element shumë delikat, shumë bukur pasi si tatuazhe. Edhe meshkujt e kanë ndryshuar, pra nuk është më vetëm një që ka tatuazh do të thotë që është i fortë i lagjes. Pikërisht. Është ajo që po të shpjegoja pak më parë. Dikur ishte vetëm një pjesë, një shtresë e caktuar shoqërisë. Nëse një femër dikur kishte tatuazh, normalisht mentaliteti jonë do ta vriste shumë. Ndërsa kohët ndryshojnë. Normalisht njerëzit ndërgjegjësohen që ky është një art dhe nuk përfaqëson një tatuazh një karakter të një individi apo historinë e një individi apo tregoje një veçori të caktuar të një individi se ka një tatuazh është jo gocë mirë apo se ka një tatuazh është jo djalë mirë. Tatuazhi është personal, është art, gjithashtu dhe duhet të ketë një lidhje të fortë shpirtërore ndërmjet personit dhe tatuazhit që ka, pavarësisht pjesës që do ta ketë gjithë jetës, do duroj edhe një dhimbje të lehtë gjatë kohës së bërjes. Kështu që janë shumë arsye që njeriu nuk duhet të ndikojë. Faktikisht sapo thatë më ka mbajtur pak larg tatuazhit deri tani. Po të ishte një dhimbje e padurueshme, mendoj se do të kishim bërë asnjë tjetër. Ju jeni sigurisht plot. Sa kam filluar? Sa keni filluar? Sa kam filluar. Që do të thotë që deri këtu shumë shpejt do të jetë dhe komplet pjesa e trupit zbeset që do ketë hapësira shumë shpejt. Pjesën lart do ta ruaj. Kolegët tuaj, sidomos jashtë Shqipërisë, po të dalim jashtë të Shqipërisë të kolegët tanë që do vinë në qershor në evenimentin ton, janë shumë mund të quajmë atë pjesën ekstreme, pavarësisht sepse në një botë tjetër jashtë vendit ton është diçka krejt normale, sepse secili ka jetën e vet, edhe nuk e paraqyqon njëri, por nëse ndodh në Shqipëri që ti të bësh gjysmën e fytyrës, tatuazh, njerëzit duhet pak kohë të ambientohen me që të bëhet fakt, të bëhet realitet, që kjo ka dhe nuk ikën më, kupton? Por që edhe këtu ka ndryshuar kohët, nuk janë më si dikur, nuk janë më njerëzit që të shohin tatuazh edhe do të stepen. Sot janë të rrallë ata që s'kan tatuazh. Edhe këtu tek ne. Sa e vështira apo e lehtë është të mësosh me idenë që në trupin tënd apo në pjesë të ndryshme të trupit. Mua më duket diçka normale, e bëj sot edhe nesër më duket këtë pjesë normale e imja. Si ka mundësi, si ndodhë? Po që për një pjesë njerëzit besoj se atë javën e parë ose 10 ditën e parë do rrim para pasqyrës, do të duket para gjithmonë. Desa të ambientohen me faktin që ai nuk ikën më është aty edhe çfarë histori kanë tatuazhet tuaja? Pa hyrë ndoshta në element që... Ky është shumë kuptim plot, ky është dedikuar totalisht gjyshes. Është gjyshja që së bashku me vëllezër dhe motrën na ka rritur, edhe ja kam dedikuar komplet historinë gjyshes. Është vetëm. Si është kujdesur dhe si është? Atëherë, po të hym në detaje. Fëmijët sa janë të vegjël kanë nevojë që dikush t'i mbështesë, t'i mbajë për dorë për t'i treguar rrugën që ata duhet të ndjekin. Si të kalojnë vitet, ora që simbolizon pjesën, si të kalojnë vitet, secili merr valizhet e veta dhe shikon jetën e vet. Absolutisht e bukur shumë. Ama gjyshja ngele gjithmonë një ëngjël, një ëngjël mbrojtës për të gjithë. Kemi dhe një krah ëngjëlli. Dhe këtu mbrapa kam një shkrim që nënkupton pjesën që historia e çdo kujt nis nga historia e nënës. Absolutisht e bukur, shumë e bukur. Është tepër personal. E kuptoj. Ka dhe shumë detajet e tjera, por që unë e përmblodha shkurt.
Dakor, dakor. Prandaj thash nuk do të vim shumë. Edhe po, edhe është diçka personale, por që është diçka që mua nuk më mërzitet kurrë. Absolutisht. Do të thonë, është diçka që mua nuk ndel kurrë nga qefi, më gjyshën e du shumë, e kam akoma. Do të thonë, edhe nuk do ta heq kurrë. Në asnjë lloj mënyre. Kjo pra është nga ato dashuritë që nuk bësh pishman kurrë. Kjo është. Pikërisht, po kjo është ajo që un po thoja edhe më parë që duhet të ketë një kuptim të një lidhje të fortë shpirtërore ndërmjet meje dhe tatuazhit. Apo në ndërmjet çdo individi, tatuazhi simbolizon karakterin e çdo kujt. Ton. Çdo kush bën një tatuazh në bazë të karakterit, sepse nuk tatuazhi gjithmonë nuk del kurrë jashtë karakterit, sepse nuk i pëlqen individit që të bëjë diçka jashtë. Asë pjesë. Tani në qershor ju do keni mundësinë të shkëmbeni në herën e fundit që ishim këtu në studio bashkë, ju ishit me një kolegun tuaj italian tani jeni organizuar goxha edhe si shoqat në Shqipëri, por edhe në bashkëpunim me tani gati ndjeni pjesë absolutisht e pandare gjithë institucionet ndërkombëtare të tatus. Atëherë është një arritje goxha shumë e madhe për ne dhe duke pasur parasysh që jemi një vend i vogël, jemi një vend i prapambetur në krahasim me Gjermaninë, me Zvicrën, me Italinë apo me shumë shtete të tjera të Evropës, duhet për të qenë koshient dhe që ata emrat e mëdhenj të fushës tonë të ngrihen dhe të vinë nga andej këtu me shpenzimet e tyre është një vlerësim jashtëzakonshëm për pak të nga ana ime personale dhe për vendin tonë. Duke marrë parasysh që duhet lënë shumë punë, duhet lënë shumë angazhime të tyre dhe duhet vinë këtu, duhet rrinë 5 ditë, sepse 3 është evenimenti, 3 ditë zgjat evenimenti, një ditë para dhe një ditë mbrapa janë të detyruar për të qenë këtu. Por që kam pasur një mbështetje të jashtëzakonshme nga gjitha pothuajse institucionet ndërkombëtare të fushës tonë. Dhe ndihesh të cilësisht krenar kur i gjen dyert e hapura. Duke marrë parasysh se ku jemi ne. Kjo do të thotë që është rritur vlerësimi për punën tuaj, pra përpjekjet e mia kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha, duke u demonstruar edhe atyre që ne vërtet jemi një vend i vogël, por mbartim artista të mëdhenj. Mbartim artista që bëjmë punë të saktë, duke ja demonstruar këtë pjesë, duke ja faktuar, duke krijuar mundësinë edhe për tatuatorët e Shqipërisë, për gjithë tatuatorët, jo vetëm ata të klinikës time, që të kenë mundësinë që të marrin pjesë nëpër konventa të huaja jashtë, është një në Napoli, kemi një tjetër në Francë, që të marrin. Shpeshherë këmbeni eksperiencë, nuk është se këto janë këto kompanajire, konvencion. Falë organizimeve të tilla, ju keni mundësi të shkoni. Siç është eventi, jo, kanë ata eventet e tyre. Normalisht mund të i Napoli dhe shme për masa apë thuj se më të mdhaja se sa kjo që du të bëjmë ne, por edhe kjo nuk ngellet mbrapa. Tonë, po themi aty du të shkoj me Napolin. Dhe ma, dhe të Parisit, po përpichemi që t'i afrojmë i shteteve të mdhaja nga anë e nivelit të organizimi dhe nivelit të pjesëmarrësve. Shkëmbimi e eksperiencave ndërmjet tatuatorve të tonë dhe atyre të huja është më shumë tek pjesa personale, sepse një tatuator i huaj ngrihet, shikon punën dhe i bën një ftesë që ti unë dua të vish 4 ditë në studion time, të shkëmbejmë eksperjenca, të punojmë bashkë dhe unë dua të vi 4 ditë atje të bëjmë të njëjtën gjë. Unë kam një ftesë tani në Norvegji, një tjetër në Belgjik, pastaj kam një tjetër në Francë. Është arritje goxha, edhe kjo është arritje goxha e madhe. Por që mbështetja kryesore ngel tek pjesa e eventit. Është diçka që bëhet për herë të parë në Shqipëri. Qëllimi kryesor i këtij eventi për vendin tonë është që të demonstrojmë që është art. Nuk duhet paraqyquar. A kemi filluar ta kuptojmë që është art, Ols? Ka filluar goxha të ndërgjegjësohen që është art. Apo sa shojmë si... Jo, është një pjesë shumë e vogël, ndoshta ajo moshë ambim, moshën e mesme, që vazhdojnë t'jenë pak... T'jenë akoma me atë logikën e shumë vite për para. Një pjesë ka ndruar, por t'jenë akoma pak skeptik kontrajt kësaj pjesë, drejt pjesës e praj gjukimit. Ndoshta edhe shoqëria në atë ko i trajtonde si të tjilë, ose prindrit i trajtonin si të tjilë në që mos bënde fëmija. Më zbëndë tatuazhe, i trajtonin ose kam probleme shëndetësore, ose ka këtë, e bëshin sa më tragjike situatën.
Në fakt duhet të qetësojmë se po të shkojnë në profesionistë, do të shkojnë të njerëzit e duhur që e bëjnë këtë punë me klinika të licencuara, të rregulluara, të kontrolluara, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë efekt anësor. Moshat e përshtatshme janë 18 mbi 18 vjeç, por nëse shkojnë edhe 9-18 vjeç, normalisht duhet të jenë të shoqëruar me prindër. Jo se kanë efekt anësor, nuk ka efekt anësore, por që është thjesht ajo pjesa e moshës së paaftë për të vendosur, për të bërë diçka që i duhet për gjithë jetën. Dhe ndodh që ai është 16 vjeç, ndodh që ja ka dhënë truri te me grupin e shoqërisë, te shkolla dhe vjen bëj një diçka të pakuptim. Është më mirë kur vjen me prindin. Nëse prindi është i ndërgjegjësuar që ai do të bëjë atë, është më ndryshe. Është më kuptim plot. Kush janë më shumë të interesuar? Flas gjithmonë për në Shqipëri, vajzat apo djemt, pra, gjinia femërore apo maskullore për tu rritet numri nga të dyja palët. Nëse deri dikur ishte vetëm nga djemt, sot ka një kërkesë të madhe edhe nga femrat. Pavarësisht jo me gjëra shumë të mëdha, siç e mësuar të shohim jashtë Shqipërisë që një femër mund të ketë komplet crown dhe është mëse normale, ose mund të ketë të dy. Është mëse normale, këtu është akoma pak ai paragjykimi. Kam vazhduar me gjërat e vogla. Nuk është tek pjesa që i paragjykojnë njerëzit, por është tek pjesa e femrave që më thon si do të dukem unë me komplet crown ose si do të dukem unë me të dyja crown. Por që po vëre gradualisht sapo vinë po i shtojnë, po i bën më të mëdha. Sa po vine po rritet edhe kërkesa për tatuazhe sa më të mëdha edhe nga femrat. Mm-hmm. Se nga meshkujt ka dalë në modë. Ka dalë? Është në modë. Do të thonë është e padyshueshme. Jo njërin, por do të kesh të dy. Në fakt, Ols, duke pas parasysh edhe në njëherë elementet shumë artistik që ka, unë mendoj se du tjetë pa tjetë një artist që ta bëjë këta. Si i kompenzoni, si u vinë? Artisti gjithmonë ka një çështje momente. Asnjëherë nuk është i përgatit për të krijuar, për të kompozuar diçka që duhet ketë shumë kohë. Është pavarësisht stërvitjes në punë, pavarësisht praktikës në punë, që gjithmonë të bën më profesionist për ta gjykuar ndryshe formën e tatuazhit. Por që ka momente që jena të botën tënde edhe gjykon edhe fantazon 3-4 projekte. Unë i mbaj shënim gjithmonë ku më vjen këto ide. 3-4 projekte, i mbaj shënim në telefon, ose në që se kam në telefon zakonisht, se teknologjia jetën, dhe të nesmë në vazhdemi hedhim si projekte në letër, për të kryuar një ide, për të pasur një tjetër për koncept. Qëfar du të kesh që të bëhesh tatuator? E para është pasione për punën. E dyta është piktura. Por nëse ke pasion, normalisht do kesh edhe pjesën e pikturës, se gjithçka mësohet. Nëse ti ke pasion, askush nuk lind piktor, askush nuk lind tatuator. Lind me një pasion, e merr punën me një dëshirë, edhe përfundon me sukses. Është çdo lloj profesioni, askush nuk lind me asnjë profesion. Nëse ti një profesion e merr me pasion, me dëshirë, normalisht do kesh, do bësh karrierë, do bësh sukses. Nëse ti e gjykon profesionin që unë thjesht dua të bëj një punë, se s'kam çfarë të bëj, apo dua thjesht të merrem me një punë për të kaluar kohën, është pak e vështirë për të ecur përpara. Gjithmonë pikë synimi kryesor është karriera. Do të bësh karrierë në atë që ti do vendosësh të bësh. Apo vendosen në Shqipëri një sistem karriere për ju që jeni profesionistë kësaj fushë, pa në kuptimin që tani të fillohet që Olsi është një nga njerëzit që e ka shtruar rrugën, po të marrë shembull me që të kam studio, se unë nuk e kam. Edhe krijoi një lloj tradite, një lloj klase. Qëllimi im i komplet që kur e nisa të punë është më shumë karriera. Të bëjmë karrierë, të ngjitemi sa më lart, të ecim sa më punë, të krijojmë një histori, të krijojmë një histori, duke qenë se ndoshta ishte pak favor për mua edhe terreni, si ishte i papërgatitur për pjesën e historisë dhe ishte më e lehtë për mua që të bëj një histori në vendin tonë në lidhje me këtë fushë. Janë revolucione dhe risi nga më të ndryshmet që unë jam përpjekur në maksimum për të bërë për vendin tonë, duke nisur që nga eventet e ndryshme, duke nisur që nga mënyra e trajtimit të tatuazhit duke i futur histori, duke nisur që nga mënyra e realizimit të tyre apo sistemit klinik, jo sistemit thjesht një studio. Që nga krijimi i shoqatës, që nga futja e Inksidersit në Shqipëri, që është një grup goxha i madh Inksiders,
family i quajmë ne, e quajmë në atë gjuhën tonë. Çfarë janë? Është një grup tatuatorësh, është një grup tatuatorësh nga gjithë bota. Secili vend ka presidentat të tyre që unë kam veshur dhe bluzën e tyre që është Ink Cider Support your local tattoo artist, ose ti suporton artistat e mbështeti, ju jep mundësi. Mbështeti artistat tuaj. Është një grup që unë jam presidenti i Shqipërisë për të Ink Ciders, që themelimin e ka nga Gjermania, ku janë shtete si Gjermani, Itali, Zvicër, Belgjik, Francë, SBA, Australi, janë Kroaci, Serbi, janë shumë shtete që po bashkohemi të gjithë bashkë për të qenë të gjithë për një dhe një për të gjithë. Në mënyrë që të bashkohemi gjithë ide dhe të atëshojmë në gjithë vënd fushën për pare, sepse edhe Gjermania, edhe Italia, vërtet ka një ritëm shumë për para nesh, kundrejt kësaj fushë, por edhe ata kanë nevojë që të bashkohen, sepse normalisht në çdo vend ka edhe profesionist, ka edhe amator. Normal. Por që njerëzit duhet të ndërgjegjësohen, sepse tatuazhi është një diçka e re për të gjithë botën. Nuk është vetëm për ne. Edhe për Europën, pak vite ka që është futur në modë apo në atë cilëzim, pavarësisht se ecën në hapa më të shpejta se ne, por që edhe ne nuk ngelemi mbrapa. Kjo ishte edhe arsyeja që unë ju thash në bashkëbisedim, si me shoqatat e Gjermanisë, Francës dhe Italisë, mund të jemi një vend i vogël, por nuk jemi mbrapa kundrejt kësaj pjese. Okej, sepse gjithë Shqipëria ka 3 milion banorë, ndaj ti një qytet ka më shumë se sa 3 milion banorë. Por që është ai shpreha që përdorim ne këtu pak dhe sakt. Por që jemi goxha mirë dhe ndjeva jashtëzakonisht pozitiv. Dhe shumë i lumtur që i gjeta dyert hapur. Sigurisht për gjithë ata që do presin me shumë padurim qeshorin, çfarë do të ndodhë qeshore, për ta kuptuar edhe një herë, për ta ditur edhe gjithë ata që janë të pasionuar pas. Atëherë në pallatin e sportit Astana Rusi do të vinë gati mbi 200 tatuator të huaj nga gjithë bota, duke filluar nga Kili, Irlandë, Rusi, Itali, Gjermani, Angli, Francë, Belgjikë, Kroaci, Serbi, Kosovë, Greqi, Maqedoni, pothuajse nga gjithë shtetet, nga shumë shtete të gjithë botës, jo vetëm të Europës, dhe evenimenti quhet Balkan International Tattoo Show, për t'i dhënë një emër më të madh, do të vinë gjithë të cilët do të punojnë 3 ditë live në pallatin e sportit për të konkuruar dhe kundrejt njëri tjetrit, kush do të jetë më i afti, dhe i gjithë qëllimi i gjithë artistave është të shprehin atë talentin e kësaj pjese, të tregojnë të gjithëve se çfarë është një tatuazh, si realizohet ai. Të ndjekim edhe ne eksperiencat se si punon bota. Normalisht do ketë edhe një uri që përbëhet vetëm nga artistat të mëdhenj të huaj, të cilët tatuatorët mbas përfundimit të tatuazhit do të konkurrojnë përballë njëri tjetrit në fusha të caktuara. Për ta ngrohur pak. Se dhe jo, edhe fusha jon ka fusha të caktuara, siç ka bardhëzi, realizëm, freestyle, ka shumë fusha. Ngjashme me pikturën më pak. Pak a shumë si piktura që ka disa nën kategori, ashtu është edhe fusha jon. Do jetë një uri profesionist e fushës, të cilët do të gjykojë do të japin nga 1 çmim për secilin zhanër të fushës. Se ndërkohë që po mendoj edhe gjithë këta mjeshtra të tatuazhëve që do vinë, do të kenë nevojë edhe për model në kuptimin e njerëzve me të cilët do të punojnë. E keni zgjidhur këtë sepse po e mendoja thash si ja kanë bërë. Po, edhe ky është një problem për ne, por realisht konvencionin e të gjithë botën funksionon në këtë formë. Në të gjithë botën paguhet që të hyjësh brenda, por ne do të synojmë që ato ta bëjmë free, që kostot të mbulem nga mbështetja e artistave, se mbi gjitha kryesore është që ata edhe paguajnë për të ardhë. Normal. Është një mbështetje. Jo, paguajnë edhe pjesën e ambientit, edhe shpenzimet tona që ne do të kryem. Kjo është rregulli i gjithë tatuatorëve, bashkohemi në gjithë në grup, bëjmë një event në madhë dhe paguajmë të gjithë, që kjo event të dali i sakt. Kjo është një mbështetje shumë e madhe, po që njerëzit do të futen brënda dhe do të paguajnë tatuazhin. Do të bëjnë tatuazh, do të paguajnë tatuazh. Normalisht edhe njerëzit do të japin një farë mbështetje, një farë stimulimi. Pasioni.
kontrejt pjesës. Do mbështetur pak. Po që besoj që do ketë një fluks të madh njerëzish, dhe njerëzit do kenë një larmi artistash që mund të zgjedhin ku do ta bëjnë tatuazhin e tyre. E unë uroj me gjithë shpirt që të ketë sukses dhe në fakt jam shumë kurioz. Më thash, instikti edhe ai misteri tërheq shumë në botën e tatuazheve, pastaj është histori tjetër, kush e te kalon frikën dhe kush edhe atë mentalitetin, por është shumë e rëndësishme në fakt që ky institucion, po e quaj kjo supermarket që keni marrë ju, është të ketë sukses dhe të ketë sa më shumë mbështetje, sepse është shumë e rëndësishme. Është një aktivitet artistik njësoj si gjithë të tjera që shpesh mbështeten edhe nga institucione shtetërore në fakt. Ne u kemi bërë kërkesë dhe presim një përgjigje pozitive. Deri tani kemi pasur shenjat pozitive dhe presim një dritë jeshile. Urojmë dhe sigurisht duke pas parasysh se deri në qershor shumë gjëra mund të vizin, është e rëndësishme. Patjetër. Faleminderit Olc, është kënaqësi gjithmonë sa herë që vini këtu dhe na ndani këto eksperjenca mitike, të bukura, artistike që na sjellni. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ana juaj. Suksese. Faleminderit edhe ju miqë që na ndoqët, besoj se gjithë ata që janë të apasionuar pas tatuazheve në qershor e kanë vendin se ku mund të shkojnë, ta mbështesin edhe aktivitetin, por marrin kënaqësinë e tyre. Në pallatin e sportit do të zhvillohet panajiri i madh, do të jetë ballkanik, por do të përfshi gjithë tatuatorët më të rëndësishëm të globit. Pas pak do të jemi ju në pjesën e tretë të emisionit, qëndroni me ne.